falenderojm juve, o prindër tanë, se gjithmonë kur me zitemi na qëndroni pranë, në fletore, rolle, rolle, rukët tuk formon me fjale. Shkolla nëndvjeçare Ali Laçej në qytetin e Shkodrës ka organizuar sot një aktivitet përmbyllës të vitit shkollor. Aktiviteti kishte mbledhur nxënës nga klasa e parë deri në të nëntën. Ata interpretuan këngë valle dhe recitime për para mësuesve dhe prindërve të tyre. Drejtoria e kësaj shkolle, Briselda Trumakadia, flet më shumë rreth këtij aktiviteti. Ky është aktivitet mbylljes i vitit shkollor, edhe shkoi kaq gjatë faktikisht sepse ishte planifikuar që të realizohej me datën 1 qershor, po duke qenë se kushtet atmosferike nuk na favorizuan shumë, atëherë e spostuam me datën 6. Është njëkohësisht edhe finalizimi i një viti shkollor. Dhe është një aktivitet i përgatitur nga mësuesit dhe nxënësit e shkollës me interpretime, recitime, edhe këngë dhe valle. Ky është finalizim i, siç e thash, një viti shkollor dhe një vazhdë aktivitetesh që janë zhvilluar gjatë gjithë vitit, që janë festat e nëntorit, festat e dhjetorit, pastaj edhe festat e tjera të 7 dhe të 8 marsit. Dhe është një grumbullim interpretimesh të realizuar në gjithë këto aktivitete që përmbledhen në këtë aktivitet të ditës së sotme. Ky ishte aktiviteti përmbyllës për këtë vit në shkollën nëndvjeçare Ali Laçej, që edhe këtë vit ka organizuar një sër aktivitetesh në kuadër të festave të nëntorit, 7-8 marsit e të tjerë.